Faleminderit për interesin. Sot zhvilluam një analizë në drejtorinë vendore të qarkut Durrës, kryesisht me dy çështje në diskutime. Para ishte ajo që lidhet me luftën kundër tentativave për kultivim në kanabisit në këtë qark, bëm bilancin e punës së këtij viti, si dhe filluam, si thosh, operacionin e ri për vitin 2021, i cili do të jetë po ashtu një fillim i mëtejshëm i angazhimit tonë në luftën kundër kanabisit në Durrës dhe në gjithë Shqipërinë. Por e filluam nga Durrësi për arsye se në Durrës, specifikisht në Kruj, kemi patur shqetësime kronike prej shumë kohësh dhe ka ardhur koha që intensiteti i punës dhe i luftës së policisë ndaj këtij fenomeni në të rajon të thellohet në mënyrë që të zhbëhet përfundimisht ky fenomen nga Shqipëria dhe nga qarku Durrës. Duhet të them që viti 2020 shënon vitin e angazhimit më të madh dhe sukseseve më të mëdha në luftën kundër kanabisit. Kjo matet në dy tregus kryesor. Tregusi i parë kryesor është sasia që kapet në vendet e destinacionit tradicional, Itali, Greqi, sasia e cila ka zbritur në minimumet historike. Do të them që vetëm për këtë vit janë kapur në Itali gjithsej 911 kg nga sasira shumë të mëdha që janë kapur historikisht në këtë vend, po kështu dhe në vendet tjera. Megjithatë, angazhimi ynë është që ky fenomen të zhbëhet në themel dhe ne duam që luftën dhe operacionin e ri të 2021 ta fillojmë tani, do të fillojë që tani në gjithë vendin, në mënyrë që të lirohen krahët e policisë për të kryer dhe detyrat e tjera të cilat do të jenë të pashmangshme në kuadër të angazhimit saj për garantimin e procesit të zgjedhor në vitin 2021. Kjo ishte çështja e parë dhe çështja e dytë, diskutuam masat që kanë të bëjnë me luftën kundër Covid, ende vazhdojmë të jemi në kulmin e një angazhimi të madh për të përballuar këtë pandemi. Policia e shtetit është angazhuar dhe do të vazhdojë të jetë po ashtu në terren për të implementuar ato masa që janë përgjegjësi e saj, ndërkohë që unë gjej rastin të bëj thirrje qytetarëve për bashkëpunim. Është me rëndësi etike që këtë sakrificë të madhe që kemi bërë të gjithë bashku për gjatë muajve të këtij viti ta vazhdojmë edhe në këtë periudhë të mbetur e cila po shkurtohet. Besojmë gjithë që po shkurtohet periudha që ka mbetur e luftës, por është me rëndësi që mos të lëshojmë tempin e angazhimit tonë në këtë front shumë të rëndësishme. Është me rëndësi që çdo qytetar të bëjë pjesën e tij, të kufizojë maksimum ato lëvizje që nuk janë të domosdoshme. Të ri e të reja, të moshuar dhe gjithë tjerë, duhet të kufizojnë maksimalisht daljet e panevojshme në mënyrë që të reduktojmë sa më shumë riskun e përhapjes më tejshme të infektimit, ndërkohë që strukturat e policisë, por edhe strukturat e pushtetit vendor, prefektit me institucionet e tyre dhe bashkitë dhe agjensitë dhe strukturat e tjera në nivel qarqesh do të angazhohen në ditën vijim në kuadër të zbatimit me konsekuencë të masave të shumta që janë të domosdoshme për ta përballuar këtë situatë. Faleminderit. Në ndërgjë këtë, po? Si po monitoron persona që janë të prekur me Covid, po që thyen karantinën? Pakë në Durrës ka shumë raste. Sigurisht që shifrat tashmë janë ato që njihni, pra shifrat e personave të prekur janë të mëdha dhe monitorimi fizik i tyre nuk është një çështje aq e thjeshtë. Ne po punojmë në bashkërendim të policisë së shtetit me strukturat e pushtetit vendor për të arritur të bëjmë të mundur monitorimin e tyre dhe për të mundësuar edhe aplikimin e sanksioneve domosdoshme. Po gjej rastin të bëj thirrje kujdo që konstaton persona të infektuar që janë në nivelin e papërgjegjshmërisë dhe dalin në mjedise publike të kontaktojë policinë e shtetit, sepse ky është një rrezik jetik për qytetarët e tjerë dhe ftoj këdo që ka informacion edhe median që të jo vetëm të ngrenë çështjen në tërësinë e saj, por edhe të ngrenë çështjen në nivelin individual përmes denoncimit pranë policisë shtetit, në mënyrë që ti parandalojmë persona të papërgjeshëm për të bërë rrezik publik.